Miqtë e mi, përshëndetje. Programi Ujdia nuk është thjesht një program argëtues. Është një program që zhvillohet në mira gjykata amerikane, për shkak se buxhetet e mbushura e kanë detyruar drejtësinë të bëjë kompromis me kriminalët. Personazhi i historisë sonë të sotme ka marrë pjesë në këtë program sa herë që është arrestuar. Më pas, ati ju ofrua një mundësi e artë, e kaluar atje e neveritshme në këmbim të një të ardhme të shëndritshme, të mbushur plot me shpresë, kur zemra, mendja dhe jeta e tij u bën të lira nga prangat. Policia, hapeni derën. Këta janë të dy pandjenja. Kontrolloni vendin për drogë dhe armë. Mua më duket sikur kanë kaluar në mbi dozë. Gjithë këto shiringa për qark. Thëristi një ambulancë. Kanë marrë drogë. Veruni prangat. Kështu duket. Zvogëlimi bebes syrit, pulsi dobët, buzë të nxira, po i bëj një injeksion për të neutralizuar substancat narkotike. Kështu do të jenë jashtë rrezikut për jetën. Shikoje këtë. Armë gjau, me ty të shkurtër dhe e mbushur. E jotja është kjo armik. Si të quajnë? Bëj një injeksion tjetër që të vinë në vete. Nuk mundem. Pjesën e mbetur të ilaçit ja injektova vajzës pranë tij. Në rregull. Ja të jedh një sy kartës së identitetit. Kevin Hameng. Vë bast se është në liri me kusht. E jotja është arma. Nuk është e imja. Vështirë të besoj në këtë gjendje që ndodhesh. Kevin, je i arrestuar. Miqtë e mi, po ndihni të lirë nga prangat, radiodramatizimin e historive të vërteta njerëzore që përcjellin lajmin e mirë në botë. Këto histori janë prodhuar në Chicago nga Pacific Garden Mission dhe vinë për ju në gjuhën shqipe nga Radio 7 në Tiranë. Sot për transmetim ju të ndiqni programin me numër 304, programi që ju bën të përballeni me veten dhe të mendoni. Më kanë rritur dënimin. Më kanë dënuar për armbajtje pa leje. Nuk mund të ma bëjnë këtë. Arma nuk ishte e imja. Jam i sigurt se do të më dënojnë me 25 vjet burg. Personazhi i historisë sonë të sotme jetoi një jetë egoiste, duke ndjekur rregulla që i kishte krijuar vet dhe duke u rebeluar ndaj autoriteteve. Ai lindi në një familje me 6 fëmijë, u rrit në Kaliforni dhe filloi të pinte alkool dhe drogë në moshën 15 vjeçare. Për herë të parë u arrestua kur ishte 16 vjeç. Kjo është historia se si ai u bë i lirë nga udha që po e çonte në shkatrim. Është dëshmia e vërtetë e Kevin Hameng, që vjen tek ju tani në programin Të lirë nga prangat. Miqtë e mi, kam ardhur këtu për t'ju thënë se ju mund të jeni të lirë jo me anë të gjërave që bëni ose dini, por për shkak të atij që njihni. Më besoni, e di se për çfarë po ju flas. Kam qenë në 7 burgje në 2 shtete të ndryshme. Bravo bravo. Hajde. Dua t'ju tregoj çfarë ndodhi dhe pse jam këtu sot. Në fëmijëri prindrit na merrin në kish, por ishte thjesht ritual. Megjithatë, kjo mjaftoi që unë të besoja se kush ishte Zoti dhe besoja se ai ekzistonte. I madh kishte mbaruar studimet e larta dhe ishte biznesmen i Zotit. Por ai tallej me mamin, sepse ajo nuk ishte diplom, që në fëmijëri kritikat e tij ndikuan keq tek unë. Ai merrej me boks dhe më mësoi si të ndeshesha. Më pëlqente sepse nga njëra anë mbroja vllain tim të paralizuar nga fëmijët e tjerë që e tallnin dhe nga ana tjetër kjo gjë më dha emër. Babai mësoi edhe vëllezërit e tjerë. Ai thoshte se ne duhet ta mbronim njëri tjetrin. Në moshën 15 vjeçare ngrija shtanga dhe isha aktiv në fiskultur. Pikërisht në atë moshë fillova të pija alkool dhe më pas provova hashashin, edhe LSD-n. Kur isha 17 vjeç, bleva një Cadillac të përdorur, edhe shëtisja nga do. Muzika ishte gjithë një e lartë. Nuk esja me shpejtësi. Një natë kisha dalë me vëllan dhe me disa shok. Kemi një mbikalim për para plako. Futi të pesi. Shiko kë kemi anësh. 2 tipa që ngazin një rangall. A nuk duke si surfista. Unë nuk I duroj dot fare këta surfistat plako. Ej, me ne po qeshin ata?
E po unë bushku pa djema. Kam për t'i nxjerr nga rruga. Jej papa, I fute në rrugën dace, Shishi, edhe tani po më vin nga pas. Ha, daluan. Tuan të ndeshe. Shkojmë t'i kapim. Kur unë dhe im vëllau nisëm drejt makinës së tyre, papritur ata hapën dyert e makinës duke qëndruar prapa tyre dhe duke na drejtuar armën. Ishin policë. Ne shkuam në burg, por më pas babai erdhi e na çoi në rajonin e policisë. Duke qenë se unë isha arrestuar një herë më parë, gjyqtari më tha se kisha vetëm 2 zgjidhje, ose të futesha në ndonjë shërbim, ose të shkoja në burg. E vendose ç'do të bësh. Nuk më duheshin shekuj për të vendosur. Do bëhem pjesë e flotës detare. Shumë mirë. Mbase atje do të sjellin trut në vend. Mbase u sjell unë trut në vend atyre. Kevin, ti ke një sjellje shumë të keqe. Kjo do të ta shkatroj të ardhmen. E po unë jam gati për skuadrën e gjuetjes. I thash drejtuesit bordit që këtë detyrë dua dhe ai më tha se nuk ka asnjë problem. Me gjithë ato që ke bërë ti? Po unë nuk jam dënuar asnjëherë për ndonjë gjë, babi. Ai më tha se nuk ka problem. Mjaft e gënjeve veten. Ti e di që je I mbytur në probleme. Për shkak të gjërave që kisha bërë në të shkuarën, nuk munda ta marr autorizimin 6 mujor për të shërbyer. Kështu, u regjistrova për të bërë aviator. Megjithatë, përfundova si teknik. Për shkak të gënjeshtrave dhe manipulimeve, sjellja ime vazhdonte të ishte e njëjta. Ashtu si më kishte thënë babai, me zi prisja që të tërhiqesha nga forcat detare. Unë shkova të shërbeja në Vietnam. Kur ishim në Filipine, provova heroin. Pas kthimit nga Vietnami, u largova për 3 ditë nga shërbimi, por pa leje zyrtare. Pasi më kapën me marijuan, më hoqën nga shërbimi. Kështu u ktheva në Kaliforni. Edhe atje nuk ndenja shumë. Çfarë ke, Kevin? Vllaçko, unë duhet të largohem prej këtej. Je futur në telashe? Kësaj here kam keq punën. Kam grabitur njerëzit e gabuar dhe tani ata më janë vënë pas. Ku do të shkosh? Në Oregon. Atje kam një shok që ka qenë pjesë e divizionit fluturimi 101. Mund të qëndroj me ata derisa gjërat të qetësohen këtu. O me mamin dhe babin, a ke folur? Nuk kam kohë, fol ti me ta. Shoku im në Oregon nuk ishte më I njëjti që kur ishte kthyer nga Vietnami, dhe unë nuk bëra gjë për ta ndihmuar. Ne I provuam të gjitha llojet e drogave, përfshirë edhe LSD-n, edhe një substancë tjetër më të fortë. Një ditë, kur ishim të pirë, unë vodha disa armë. Pasi I dhash njërën atij, ai vrau dikën ndërkohë që po ngiste makinën time. Kështu unë në moshën 19 vjeçare. Unë u dënova si bashkëfajtor I vrasësit. Dhe më dënuan me burgim të përjetshëm. Kjo ishte tronditse për mua. Kevin, a mund të shoh çfarë je duke vizatuar? Patjetër. Ende nuk e kam përfunduar. Sa bukur. Më pëlqejnë kafshët. Që nge I talentuar. E po unë adhuroj vizatimin. 10 orë në ditë I kaloj duke u marrë vetëm me këtë gjë. Këtu kam kohë të mjaftueshme për të praktikuar. Mos e vrit mendjen, duhet të shohësh anën e mirë të gjërave, miku im. Ti nuk do ta kishe zbuluar këtë talent nëse nuk do të kishe pasur të gjithë kohën që të duhej. Një gjë është e sigurt që më kanë dënuar më shumë se shokun tim. Ati I kanë dhënë vetëm 5 vjet për vrasje pa dashje, ndërsa unë burgim të përjetshëm si bashkëpunëtor I tij, megjithse ai është vrasësi. Kjo nuk është e drejtë. Po ti sikur bëre një kërkesë apo jo? U refuzua 2 herë. Po si është e mundur që ati I dhanë vetëm 5 vjet? Ai kishte shërbyer si artilier në Vietnam. Ata thanë se ai ishte I stërvitur për të vrarë dhe asnjëherë nuk e kishin shkarkuar nga detyra. Kjo nuk do thotë se duhet të dënohesh më shumë. Mos u dorëzo, miku im. Çështja do të ngarkohet në gjykatën e lartë, por do të duhen vite për ta zgjidhur. E po, kjo është padrejtësi. Nëse shoku yt u dënua vetëm 5 vjet, atëherë duhet të kërkosh të ta ulin dënimin. Më mirë paraqit një ankesë. U dënova 10 vjet dhe më dhanë liri me kusht. Pasi shërbeva për 5 vjet më dërguan në Kaliforni. Për të punuar hapa një qendër tatuazhesh dhe një studio ku luaja muzikë. Në burg kisha mësuar t'i bija harmonikës. Jeta ishte vetëm argëtim, me vajza, drog dhe alkool. Motoja jonë ishte bëj një jetë shturur, vdis I ri dhe mjaftohu me një kufom të bukur. Në vitin 1979 shkova të bashkëtoja me një grua. Qëndruam bashkë për 3 vjet. Kevin, a është e vërtet ajo që kam dëgjuar? Je martuar? Po, më në fund I lidha edhe unë këmbët. Ti je I çmendur plako. Po pse prite kaq shumë?
Doja ta provoja një herë. Do të shkojmë të jetojmë në Chicago. Chicago? E pse? Sepse prindrit e saj jetojnë atje. Do të blej një shtëpi, do të gjej një punë dhe do të nisë një jetë normale. Duhet të pres dhe të shoh se sa do t'ja arrish. E po duhet më besosh, vllaçko. Do të largohemi sapo të mbyll qendrën e tatuazheve. Bjali ynë lindi në Chicago dhe njerëzit mendonin se jeta jon ishte e përsosur. Por martesa nuk zgjati shumë, sepse unë dhe imi shoqe vazhdonim të pinim drogë dhe alkool. Pas 3 vjetësh u ndam dhe unë u ktheva në Kaliforni ku u bëra i varur pas heroinës. Ajo më ndihmonte të largoja dhimbjen emocionale. Ime shoqe u martua sërish. Kjo bëri që unë të takoja tim bir vetëm pas 22 vjetësh. Në vitin 1986 më arrestuan për abuzim me substancat narkotike. Bëra 6 muaj burg dhe kur isha brenda, e vetmja gjë që doja të bëja kur të më linin të lirë ishte të merrja një dozë. Në vitin 1988 u dënova 9 muaj të tjerë për të njëjtin krim. Më lanë të lirë në 1989, por në korrik të po atij viti, e gjeta veten të ulur sërish në burgun e kontes Riverside. Kevin Hamming. Unë jam avokati yt. Më duhet një avokat. Më kanë ngritur akuzat pa drejta. Me sa shoh unë të pas kanë arrestuar disa herë për abuzim me substancat narkotike. Edhe një herë për dhunim të pronës private. Godita një makinë që ishte parkuar, por askush nuk u dëmtua përveç meje. Duhet të heqësh dorë nga droga, miku im. Edhe unë atë dua armik. Provova të hiqa dorë prej saj duke pirë vetëm alkool, por nuk ja dola. Madje shkova të jetoja 112 kilometra larg nga personat nga të cilët blija mallin. Çfarë ndodhi? Punoja turni 3 dhe para se të shkoja në punë, fillimisht doja pak mall. Kështu telefonova dikë që më duke si shpërndarës dhe e pyeta nëse mund të më ndihmonte me ndonjë dozë. E po, i pas ke prishur punë vetes. E vërtet. Ai ishte spion. Një polic më ndaloi dhe më drejtoi armën. Më kërkoi të zbrisja nga makina. Po ti pse nuk ndalove? Sepse kisha nevojë të merrja një dozë. Vazhdova të ecja në anën e kundërt që t'i humbisja nga syt, por ai hapi zjarr. Plumi preku motorin dhe kërceu mbrapsht drejt xhamit të përparm, pikërisht para fytyrës time. Një me fat. Mund të kishe vdekur. Mund të vdes tani. Ai tha se u përpoqja ta shtyja, por kjo nuk është e vërtetë, sepse unë thjesht po ecja në anën e kundërt. Është fjala jote e kundërt të tijes. Gjykata ka kërkuar të jap një dënim prej 15 vjetësh. Po dola para trupit gjykues me ato që kam bërë në të shkuarën, kam për të marrë fund. Mirë. Do të përpiqem të bie në ndonjë ujiti me prokurorin. Marrëveshja ishte të pranoja fajin dhe të shërbeja 3 vjet në burgun shtetëror Mule Creek. U stërvita me shtanga dhe u tregova i kujdesshëm që kur të dilja jashtë filloja një jetë normale. Madje fillova të lexoja Biblën dhe të mendoja për shpëtimin. Në janar të vitit 1991, ditën kur filloi lufta e Xhirit, më lanë të lirë me kusht. Unë u përpoqa të qëndroja larg drogës. Gjatë kësaj kohe u njoha me besimtarët që ndanin ungjillin me mua, por vazhdoja të qëndroja larg Perëndis. Megjithëse jeta ime ishte një makth. Gjatë kësaj kohe u njoha me besimtarë që ndanin ungjillin me mua, por vazhdoja të qëndroja larg Perëndis megjithëse jeta ime ishte një makth i vërtet. Për 90 ditë qëndrova në një qendër për të alkolizuar. Më pas u lidha me një shoqe të shkollës së mesme. Kevin, si ke qenë? Mund të duket e pabesueshme, por këto 3 vitet e fundit ja kam dalë mban të qëndroj larg drogës dhe alkoolit. E po, unë të kam sjell diçka. Një dozë deshe të thuash? Ti mistrece, po pse më të ndonë me këto gjëra? Kam vetëm një shiring të përdorur, kështu që do të na duhet të bashkëpunojmë. Po, të dashurin ku e ke? Do të thuash ish të dashurin në burg. Ashtu? Do me thënë, të duhet shoqëri. Si thua si kur të festojmë. Me që ke kohë që qëndroni pastër, tani ke mundësin të marrësh ca mall. Ashtu si qeni kthehet në të vjellat e veta, kështu unë ju ktheva heroinës, duke marrë 8 pjetën drejt ferrit. Shkova të jetoja me të dhe ajo i shkroi të dashurit duke i kërkuar të mos kthehej më, por ai u kthye. Një natë në vitin 1992 isha i mpir për shkak të heroinës kur ajo hapi derën me zhurmë dhe ai ndoqi nga pas duke mbajtur dorën e djathtë pas kurrizit. Shkova të fshihesha pas derës, sepse e kuptova që kishte armë. Ndërkohë që po lëvizja, ai më qelloi. Më dërguan në spital ku mjekët më injektuan një substancë dhe më pas më bën një rezonancë magnetike. Si u plagose? U plagosa se jam i ngathët.
Kirurgu ka bërë një punë mjaft të mirë. Ç'do të thuash? Dua të them që maja e thikës ka hyrë poshtë zemrës dhe mu shkrive mbi zor. Je me fat që je gjallë. Po kjo është mrekulli. Nuk mund të jemi të sigurt. Mund të jetë prerë ndonjë nerv, prandaj mund të ndihesh i mpir nga një ranë stomak. Nuk është ndonjë gjë e madhe. Sidoqoftë je me të vërtet me fat. Perëndia më kishte kursyer jetën, por kjo nuk më bëri përshtypje. Sidoqoftë, u kujtova që shumë besimtarë më kishin thënë se kisha nevojë të shpëtohesha që të merrja një jetë të re. Por nuk bëra asgjë për këtë. Fillova të mendoja se isha i paprekshëm dhe ju riktheva heroinës. Brenda 2 muajve u arrestova për vjedhje dhe më futën në një burg tjetër. Gjatë 3 viteve në vazhdim më futën her pas here brenda për vjedhje. Gjatë kësaj kohe doli një ligj i ri i quajtur 3 arrestimet, që do të thoshte se nëse futeshe brenda 3 herë, atëherë dënoheshe me burgim të përjetshëm. Por ky ligj nuk më preku, duke qenë se isha ende në shërbim. Në vitin 1995 më lanë të lirë, por kur dola fillova të pija sërish drogë dhe alkool me të dashurën. Kështu rash në kurth për së dyti. Kevin, ku po shkon? Duhet të gjej një mënyrë për të hequr dorë nga këto fllëqësira. Do të shkoj në qendrën spitalore të veteranëve, në Loma Linda. Do të shtrohesh sërish? U marrose? Base, Sa herë je shtruar deri tani? 3 herë. Por kësaj here mund t'ja dal mban. Po si, po të jap 3 ditë kohë kur të fillojnë të dridhurat dhe të përfundosh për tokë nga dhimbjet. Ti do t'i hipësh makinës dhe do të kthehesh sërish tek unë. Do ta lë makinën 8-10 kilometra larg qendrës, në shtëpinë e prindërve, që të mos ke mundësi ta marr. Unë po të them se nuk ke për t'ja dal. Pse humbet kohën kot? Unë nisa mjekimin për detoksifimin nga droga, por pas 3 ditësh u largova. Shkova në shtëpinë e Timeti dhe mora makinën. Pasi bleva disa doza, shkova në shtëpinë e një shoqe e cila vuante nga diabeti. Ajo mbante gjithë një shiringa të papërdorura. Kur mbërrita në shtëpinë e saj, ajo po përgatitej që të merrte heroinë. E ndihmova dhe më pas i injektova një dozë për vete. Ne kaluam të dy në mbi dozë. Kur përmenda e gjeta veten në dyshemedhe, sapo pash që ajo ishte pa ndjenja. U përpoqja ta sillja në jetë me anë të frymarrjes artificiale dhe telefonova urgjencën. Por pastaj unë rash për tokë. Kur u përmenda, vendi ishte mbushur me policë dhe me ndihmën e shpejtë. Ata gjetën një armë, por nuk u shqetësova sepse nuk ishte e imja. Derisa më ngritën dënimin duke më akuzuar për armëmbajtje pa leje, do të më dënonin me 25 vjet burg. Nuk mendoja për asgjë tjetër veç se për vitet e shumta që do të kaloja në burg. Më në fund i ktheva syt nga Perëndia dhe kuptova që ai më donte dhe se vdekja e Jezusit në kryq ishte paga e mëkateve të mia nëse pendohesha dhe shkoja tek ai. Një natë, kur isha vetëm në qeli, rash në gjunjë i penduar. Oh, Perëndi, të lutem ndihmo. Nuk dua ta thyej me ligjin dhe nuk dua të rri më në burg. Më vjen keq që kam qëndruar larg teje gjithë këtë kohë. Kam gabuar. Ti e di që arma nuk ishte e imja. Mos lejo të më dënojnë, Perëndi. Më vjen keq për të gjitha gjërat e këqija që kam bërë. Unë dua të ndryshoj. Ti e di këtë. Të lutem o Zot. Të lutem, më ndihmo. Atë natë ndjeva një paqe që nuk e kisha ndjer kurrë më parë. Ditën tjetër në qeli erdhi një kapelan me një Bibël në karrocën e tij, të cilën ja kërkova të më jepte. Pasi e lexova, Perëndia mbushi plot shpirtin tim të uritur. Isha i lirë, megjithse gjendesha prapa hekurave. Unë bëra një kërkesë që të hapnin një seancë tjetër shqyrtimi dhe të rishikonin dënimin tim për armbajtje pa leje. Një ditë, 2 roje erdhën dhe më shoqëruan në sallën ku do të merrej vendimi. Personi me të cilin do të përballesh në bordin e lirimit me kusht është i pamëshirshëm. Është nga ata gjyqtarë që të japin dënim me vdekje. Apo jo, Charlie? Kjo gjë nuk më shqetëson as pak. Po duhet të shqetësoj, sepse ai është me të vërtetë i keq. Askush nuk e do. Ndaj mos mendo se ke për t'ja dalë mban. Ti mbase ke të drejtë, por shpresoj që të jesh ti ai që do të mbes pa fjalë. Do ta shohim këtë armik. Kisha paqe, pavarësisht se gjyqtari dukej sikur do të më varte. Ula përballë tij. Ai vendosi një dosje mbi tavolinë dhe më pa drejtë në sy kur më foli. A mund të më thoni, cila është historia juaj? Bleva heroin dhe
Shkova në shtëpinë e kësaj gruas për të marrë shiringa të pastra. Ajo vuan nga diabeti dhe mban shiringa të përdorura. Kur më rrita, ajo po bëj gati të merrte një dozë. Por nuk po e gjente venën dhe më kërkoi mua ta ndihmoja. Kështu i injektova një dozë asaj dhe një tjetër vetes. Kaluam të dy në mbi dozë dhe kur u përmenda pash që ajo ishte 30 cm larg meje. Kishim qëndruar për tokë pa ndjenja për 3 orë. Pasi bëra frymarrje artificiale, telefonova urgjencën. Do isha larguar para se ambulanca të vinte, por rash sërish pa ndjenja. Pasi policia kontrolloi vendin, gjeti një armë në dhomën e saj të gjumit. Ajo mund t'i konfirmoj fjalët e mia. Sillni dëshmitaren. A mund të na tregoni çfarë ndodhi natën kur policia dhe ndihma e shpejtë erdhën në shtëpinë tuaj? Unë në fakt nuk di shumë për substancat narkotike. Vuaj nga diabeti dhe atë natë pësova një krizë. Përveç kësaj nuk di asgjë tjetër për armën. Nuk është e imja. Liana, çfarë po thua kështu? Këtu po flasim për jetën time. Mos harro që unë të shpëtova. Këta do të më dënojnë me 25 vjet burgim. Ndaj të lutem, thuaj të vërtetën. Dëshmitarja është e lirë të shkojë. Merreni. E po, unë e besoj historinë tënde. Sepse për ndryshe veç një i marrë do ta sillte atë grua të dëshmonte në favorin e vet. Prandaj po ta heq dënimin për armbajtje pa leje. Por do të qëndrosh brenda për 6 muaj. E dija që Perëndia do të ndërhynte, sepse dënimi i gjyqtarit nuk ishte i drejtë. Duhet të qëndroja në burg për 365 ditë. Megjithatë më mbajtën brenda vetëm 6 muaj. Tani ndihesha i lirë. Më dërguan në burgun shtetëror Ironwood dhe gjatë kësaj kohe flisja vetëm për Zotin. Mos më thuaj që do fillosh sërish të predikosh. Po si të mos e bëj kur Jezusi është gjëja më e bukur që kam? Perëndia është i vërtet, miku im. Po atëre pse je ende në burg? Unë kam hyrë në burg sepse kam thyer ligjin dhe duhet të paguaj për këtë. Megjithatë, Perëndia ka një plan për jetën time. Ai më ka shpëtuar nga vdekja shumë herë. Po mirë, kjo mund të ketë qenë rastësi. Është e pamundur. Ai e dinte që një ditë unë do të shkoja tek ai dhe do ta besoja. Bibla thotë që ne e dim se të gjitha gjërat bashkëveprojnë për të mirë për ata që e duan Perëndin, për ata që janë të thirrur sipas qëllimit të tij. Po flet për veten tënde, besoj. Edhe për ty, nëse ti beson se Jezusi mund të të shpëtojë. Kjo është ajo që Perëndia dëshiron. Bibla thotë se ai nuk do që ndokush të humbas. Për këtë flet me se sa ka të meksikanët ti. Po, të gjithë Perëndia i ka krijuar, ashtu siç krijoi lulet, kafshët dhe çdo gjë tjetër. Njeriu e adhuron shumëllojshmërinë e këtyre gjërave, por zemra jonë mëkatare refuzon njerëzit e tjerë që duken ndryshe. Hey, Plago, bën mirë të mos ndahesh nga grupi të cilit i përket. Nuk mundem. Jezusi është shumë i mirë dhe nuk mund të rri pa ndarë me të tjerët. Megjithse po rritesha në besim dhe po studioja fjalën e Perëndisë, mua më mungonte urtësia sepse sapo isha shpëtuar. Pasi dola nga burgu, u ktheva tek e njëjta grua me të cilën jetoja më parë. Doja ta ndryshoja, por vetëm Perëndia mund ta ndryshojë zemrën. Shumë shpejt u riktheva jetës së vjetër dhe gjendja ime u bë edhe më e rëndë. Kështu ushtrova në një qendër rehabilitimi të Krister. Qëndrova atje 7 muaj. Kevin, eja brenda. Në qendrën e rehabilitimit ke qëndruar gjatë gjithë kësaj kohe? Po, u bën 7 muaj tashmë. Asnjëherë nuk e kisha menduar se mund t'ja dilje. Çdo gjë shkoi për së mbari. Perëndia përdori atë vend për të më ndihmuar të dilja nga gjendja ku isha. Unë nuk besoj se do mund të qëndroja aq gjatë pa marrë drogë. Ti duhet të dish se Jezusi vdiq për të dhënë jetë re, për të bërë të lirë nga mëkatet dhe droga. E pra, unë nuk do të jem kurrë e lirë. Sigurisht që po. Jezusi tha, vjedhësi nuk vjen veç se për të vjedhur, për të vrarë e për të shkatruar. Por unë kam ardhur që të kenë jetë, e ta kenë me bollëk. Kevin, unë nuk dua të dëgjoj pralla të tilla tani. Ej, kam pak mall këtu. Si thua, ndajmë të dy? Shumë shpejt e gjeta veten në një gjendje të papërshkrueshme, por Perëndia më ndihmoi. Bibla thotë se Perëndia i korrigjon bijtë e tij dhe fshikullon ata që nuk i binden. Brenda 2 muajve u ktheva në burgun shtetëror Chino për shkelje të lirisë me kusht dhe për abuzim me substancat narkotike. Kur më futën në qeli, te krevati gjeta një Bibël. E hapa dhe e lexova. Njeriu që forcëson qafën kur qortohet, do të thyet pa pritmas,
pa tjetër. Vargu më trëmbi. Njëherë tek letra e Romakëve kisha lexuar: gjë e tmerrshme është të bjerë njeriu në duart e Perëndisë së gjallë. E mbylla Biblën dhe e hapa në mëngjes. Për herë të dytë tek Fjalët e Urta, kapitulli 29, vargu 1, lexova: njeriu që forcëson qafën kur qortohet, do të thyet pa pritmas, pa tjetër. Perëndia po më thoshte se do t'i shërbeja atij brenda mureve të burgut, dhe ai nuk do të më nxirrte kurrë jashtë nëse do të rebelohesh ndaj tij. Pas 3 javësh, më lan të lirë me kusht, por nuk u ktheva më tek gruaja me të cilën jetoja apo tek njerëzit që njihja. Pasi punova 7 vjet si teknik, u ktheva në burg me antarët e kishës time për të ndarë fjalën e Perëndisë. Kjo, miqtë mi, është dëshmia ime. Për këtë kam ardhur këtu, për t'i shërbyer Perëndisë së gjallë. Kam ardhur në burg për t'ju folur për shpëtimtarin i cili jetoi dhe vdiq për ne. A keni njohur dikë tjetër që ka zënë vendin tuaj, që ka vdekur për ju? Vetëm Jezusi. Bibla thot: sepse paga e mëkatit është vdekja, por dhurata e Perëndisë është jeta e përjetshme nëpërmjet Krishtit Jezus, Zoti ton. Jezusi i mori mëkatet tuaja në kryq. Ai vdiq për t'ju bërë të lirë. Pagoi pagën për mëkatet tuaja. Sipas ligjit, ju jeni përgjegjës për mëkatet që bëni, por Perëndia do t'ju afalë ato nëse pendoheni dhe largoheni nga rrugët e këqija. Kërkojini atij t'ju shpëtojë, sepse Jezusi vdiq për ju. Nuk e di për ju, por unë u përpoqja të ndryshoja dhe nuk ja dola. Vetëm Perëndia mund ta ndryshojë zemrën. Bibla thot: kemi paqe me Perëndin nëpërmjet Jezus Krishtit, Zoti ton. Paqja dhe fuqia e tij mund ta ndryshojë zemrën përgjithmonë. Nëse ndonjë nga ju do të donte ta pranonte Jezus Krishtin, le të lutet me mua. Perëndi i dashur, të falenderoj që dërgove Jezusin. Unë e besoj se ai vdiq për mëkatet e mia. E besoj që ai u ringjall dhe jeton përgjithmonë. Pendohem për mëkatet dhe lutem të më shpëtosh. Zot, eja në zemrën time dhe më ndihmo të jetoj për ty. Në emrin e Jezusit lutem. Amen. Në programin ton të erësarshme do të dëgjoni dëshminë e bashortës së Kevinit, Betty Hameg. Shpresojmë që historia e Kevinit të ketë ndihmuar të kuptoni hirin dhe dashurinë e Perëndisë. Tek letra e Romakëve në kapitullin 5 dhe në vargun 8 thuhet: por Perëndia e tregon dashurinë e tij ndaj nesh, në atë që kur ende ishim mëkatar, Krishti vdiq për ne. Nëse asnjëherë nuk e keni falendëruar Perëndin për dhuratën e shpëtimit, ose nuk e keni ftuar Krishtin në zemrën dhe në jetën tuaj, mund ta bëni atë tani. Nëse keni nevojë për ndihmë, juftoj të na shkruani në Radio 7, kutia postare 2914 Tiranë, ose na dërgoni një email në info@radioviz7.net. Nëse na keni ndjekur sot, juftoj të na shkruani dhe sigurisht tregoni edhe të tjerëve se kur edhe ku mund të na dëgjojnë. Dhe merr në pak kohë të falenderoni dhe drejtuesin e stacionit radiofonik që përcjell tek ju të lirë nga prangat. Ndoqët programin me numër 304. Kjo ishte historia e vërtetë e Kevin Hameng. Të lirë nga prangat u prodhua nga Pacific Garden Mission dhe u soll për ju në gjuhën shqipe nga Radio 7 në Tiranë, për të treguar nëpërmjet historive të vërteta se nëse jeta juaj është bosh, ajo mund të mbushet derisa të derdhet. Do të ishte kënaqësi të dëgjonim se si ka ndikuar këtu programin ton tuaj. Ndaj mos harroni të na shkruani. Deri herë në ardhshme bashk, miru dëgjofshim.